Që është një story që kam e bërë gjithve juve për çfarë të njëjtën kohë kam ju gëzu. Këta ishin dy prindër që ishin shumë të gëzuar dhe gjithashtu kishin edhe tre fëmijë, mirë po gjithçka shkon poshtë momentin kur nuk e pret. Ky rast fatal ndodhi në vitin 2007 kur babai ishte duke punuar dhe mamaja ishte duke i marrë fëmijët nga shkolla me makinë. Kur Lori apo mamaja i morri fëmijët nga shkolla dhe ishte duke vozitur për në shtëpi, ndodhi diçka shumë e keqe rrugës. Duke vozitur vjen një kamion me shpejtësi të madhe duke u përplasur në pjesën e pasme të makinës së asoj gruas. Aksidenti ke i rond, mamas i rotë të fikët dhe qash ma i keqë që atë tre fëmijët kanë qenë mbropa. Kur burri apo babai dhe gjën rastin ven me njerë në vend gjare duke ju dridhur këmbët. Mamaja apo gruaja ishte pa vedirë në spital dhe nuk dinte asgjë, mirë po çfarë ka ndodhur ma i keqë që është? Që të tre këta fëmijë këtu kanë dorëruar jetë nga ajo përplasje e madhe. Mirë po t'ja u jap një lajm të mirë, pas një viti që kur ai rasti ndodhi, ndodhi një mrekulli nga Allahu kur nëna lind tre nesër.